investimet turke në Shqipëri janë dyfishuar dekadën e fundit me qarkullim vjetor 3.7 miliard euro. Turqia është investitori i pensë më i madh tregtar i Shqipërisë pas Holandës, Zvicrës, Kanadas dhe Italisë. Investimet e saj janë dyfishuar dekadën e fundit me qarkullim vjetor 3.7 miliard euro dhe me stok 1.2 miliard euro deri në muajin qershor. Ato janë të shtrira në sektorin bankar, telekomunikacion, metalurgji, ndërtim, arsim dhe shëndetësi. Si pas bilancit në qendrën e biznesit, sot operojnë mbi 600 kompani me kapital turk dhe në to janë të punësuar rreth 15.000 njerëz. Turqia është gjithashtu një treg i madh për Shqipërinë dhe zë rreth 7% të vëllimit. Vitin e kaluar, Shqipëria ka bler atje 830 milion euro mallra dhe ka shitur produkte që kanë kushtuar 50 milion euro. Bilanci tregtar është dyfishuar gjatë 5 viteve të fundit dhe dy vendet aspirojnë që ta çojnë në 1 miliard euro në vitin 2025. Raportet politike mes dy vendeve kanë qenë pozitive këtë dekadë, veçanërisht edhe nga një miqësie ngushtë e krijuar mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit Recep Tayyip Erdogan, të cilët në agendat e tyre zyrtare në Ankara e në Tiranë kanë nënshkruar 10 marrëveshje bashkëpunimi. Vetë qeveria turke i kushton një rëndësi të madhe ruajtjes objekteve historike nga periudha osmane, të cilat pasqyrojnë kulturën tonë të përbashkët, dhe në vendin ton kanë ndjekur 500 projekte restaurimi me vlerë afërsisht 20 milion euro. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare mirëpret që korporata turke të zgjasin aktivitetin e tyre, veçanërisht në fushën e infrastrukturës dhe turizmit.